네, 관련자니. Dhe kalojmë tani, siç e kuptuat përmes siglës, në rubrikën Opinion. Ndje Partia Socialiste në fakt mblodhi asamblen kombëtare në mungesë të kryetarit saj, i cili u nis për një udhëtim në Turqi. Në këtë asamble u miratua ajo që ishte vendosur edhe më herët, zhvillimi i Kongresit Partisë Socialiste në 12 qershor, datë që përkon me 30 vjetorin e Partisë Socialiste, po gjithashtu në këtë asamble u vendos edhe një analizë mirëfillt e thelluar që do t'i bëhet në vazhdim tani zgjedhjeve të 25 prillit, ku Partia Socialiste doli fituese. Me mua në studio është deputetja e Partisë Socialiste, zonja Blerina Gjulameti. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Analiza juaj do t'jetë aq e thelluar si që vendos në asamble, zonja Gjulameti, sa do t'kaloj në disa faza, në tre nëse nuk gabohem. Përse kjo analizë ka që thelluar kur ju dolët fitues, jo humbës? Atëherë, në radh par, vlen për të theksuar fakti që çdo herë pas zgjedhjeve, Partia Socialiste ka hyrë në një fazë reflektimi dhe analiza zgjedhore për të kuptuar jo vetëm çfarë arriti dhe është e dukshme që është mbështetja shumë të tepër se sa zgjedhjet e mbashme, por mbi të gjitha ku ka çeluar struktura e Partisë Socialiste në arritjen e atyre objektivave. Po të shikojmë qark pas qarku, kemi disa qarqe që kanë performuar shumë më mirë, disa më pak, kështu që duke patur një komision të posaçëm i cili do të përcaktojë metodologjinë e analizës zgjedhore, më pas do të kuptojmë në të gjitha nivele, duke nisur nga niveli bazë i Partisë Socialiste që janë organizatat, për të kuptuar arsyet pse nuk kanë plotësuar apo nuk kanë arritur objektivat e vendosur, objektivat elektoral para prak, apo më pas akoma edhe në fazën e dytë që ka të bëjë me zgjedhjet e bashkëdrejtuesve të Partisë Socialiste në nivelin bazë që janë organizatat socialiste. Duke vijuar më tutje në gjithë nivelet e tjera, sekondër janë ato të këshillave socialiste, janë në nivel të njësive administrative, më pas në zgjedhjet në nivelin drejtues të 61 bashkive të kryetarëve në rastet se kemi një rezultat më të ulët se ai që ishte përcaktuar, apo në rastet kur kemi kryetar të komanduar. E më tutje akoma në strukturat koordinuese të qarqeve për të kuptuar atë çfarë normalisht nuk ka funksionuar apo ka funksionuar mirë dhe mund të replikohet si model në të gjitha nivelet dhe për të kuptuar se si Partia Socialiste do duhet të përmirësojë vetveten në kuadër të sfidës së radhës që janë zgjedhjet vendore të 2023-shit dhe më pas zgjedhjet qëndrore të 2025-s. E kuptoj. Sa do të zgjas ky e gjithë ky proces, pra ku do të analizohet në mënyrë të thelluar ajo që ndodhi në 25 prill. E kam fjalën, do të jetë gati për të diskutuar në kongres për shembull apo do të ndodhë shumë kohë? Po, zëjën Burgo, kemi një moment posaçëm që është kongresi jashtëzakonshëm, pra nuk është një kongres që është i parashikuar paraprakisht, por një kongres jashtëzakonshëm në të cilin do të diskutohen apo do detajohet më mirë të themi programi Shqipëria 2030 në kuadër të atij vizioni që ka Partia Socialiste për të vijuar dhe për të udhëhequr vendin përkundrejt gjitha objektivave që kemi ndërmarr në përmbushje të pritshmërive të qytetarëve dhe në anën tjetër në kongres për të detajimin do të ketë një detajim të metodologjisë, por është një proces i cili do të zgjasi deri në 15 janar të vitit të ardhshëm dhe më tutje akoma për një nga pikat e vendimeve që u miratuan dje ka të bëjë me hapjen e partisë apo shtimin e organizatave socialiste që bëhet fjalë për mbyllje të këtij procesi në 15 qershor të vitit të ardhshëm. Flasim që tani në datën 15 qershor që fillon analiza edhe më tutje akoma duke vijuar gjitha nivelet që do të përfundojnë në 15 janar të vitit të ardhshëm, i cili mbyll dhe etapën e parë që ka të bëjë me zgjedhjen e kryetarëve të partive në nivel bashkie, që është një hap përpara asaj që ndodh me krimin apo të themi votimin e asamblesë së re të Partisë Socialiste e më tutje akoma të kryesisë të sekretariatit ekzekutiv. Por ajo që ka ndodhur është gjithmonë një të themi habi që bëhet në rastin përse kur je fitues të duhet që të analizosh pjesën e rezultateve zgjedhore apo dhe përse do duhet të reflektosh në ndryshimet përkatëse. Si Partisë Socialiste gjithmonë kemi treguar që jemi një hap përpara për sa i përket organizimit partiak, por jo vetëm. Gjitha kjo në funksion të përmbushjes së pritshmërive qytetarëve shqiptar kanë përkundrejt një partie që është partia më e madhe sot në vend dhe që për herë të parë arrin që të jetë një mandat të tretë në drejtimin e vendit. Për
pritshmëritë janë shumë të larta, kohë për të humbur nuk ka, kështu që ajo çfarë duhet bëj një subjekt politik si Partia Socialiste duhet që të përmirësoj vetveten përkundrejt atyre që na kanë votuar. Në analizën që bëni ju zonja Gjulameti nuk kuptoni që pati disa qarqe zona ndoshta specifike ku ju nuk shkëlqyet, ku Partia Socialiste nuk i arriti mirëfilli objektivat që i kishte vendosur vetes në zgjedhjet e 25 prillit. Cilat janë këto qarqe? Cilat janë këto zona? Atëherë i takon komisionit të posaçëm që do të ngrihet për përcaktimin e metodologjisë dhe për të themi që do të udhëheqi analizën postzgjedhore dhe më pas në bazë të kësaj analize, sepse duhet kuptojnë që ka disa faktorë që janë në nivel kombëtar, kemi faktorë që janë në nivel lokal për të kuptuar çfarë nuk ka funksionuar siç duhet në gjitha qarqet. Në anën tjetër, kemi herën e parë zgjedhje me këtë kod të ri, një kod i ri i cili kishte shumë pikë pyetje që nuk krye të herës, kështu që normalisht këto u reflektuan edhe më pas me atë çfarë ndodhi që me votat e pavlefshme që po që se do i hynim një analize për votat e pavleshme, Partia Socialiste do të merrte edhe 4 mandate të tjera, që do të thotë, jo vetëm koha e shkurtër që kishim në dispozicion për të arritur që institucionet përkatëse të edukoni nëpërmjet fushatave sensibilizuese apo edhe sqaruese për mënyrën e votimit, të ndikonte pozitivisht në uljen e numrit votave të pavleshëm, por në anën tjetër edhe pjesa që bëri kandidati vet. Ne e dimë të gjithë që duke qenë se kësaj herë për herë të parë do kishim një vot jo vetëm për subjektin politik, por edhe një vot preferenciale për kandidatin, ka patur një problematik në fokusin që kanë patur një sër kandidatësh të caktuar. Që nuk kanë patur fokus në mandatin e deputetit pavarësisht. Jo vetëm, por edhe pjesës. Absolutisht, por edhe në pjesën tjetër që duke e justifikuan dje se justifikuan me atë se kishin punuar fort më shumë për Partinë Socialiste se sa për veten. Unë mendoj që më shumë se sa çfarë mbështetje ka patur një individ, një mbështetje personale e rëndësishme është se çfarë mbështetje ka patur Partia Socialiste, sepse të gjithë jemi antarë dhe pjesë e ekipit të Partisë Socialiste dhe sa herë që shkohet përballi atyre që duhet na votojnë, ajo që ne dalim ka të bëjmë atë çfarë Partia Socialiste ka bërë shumë më tepër se sa individi. Ky është një sistem i ri dhe me sistemin e ri të gjithë mendonim që do të kishin problematika, u shfaqën dhe e treguan rezultati, që do duhet të punohet edhe në këtë aspekt për të përmirësuar çfarë nuk ka funksionuar mirë. Po thoni që ky sistem gjithsesi ju ka penalizuar në një farë forme, duke qenë se ishte i ri dhe njerëzit ndoshta nuk e njohën, nuk patën kohën e duhur për ta njohur sa ç'duhet atë? Unë mendoj që për shkak të problematikave që ka patur Komisioni i Reformës Zgjedhore në Parlament, unë kam qenë dhe pjesë atij komisioni që ngrihet herës kur është ngritur, kështu që për shkak problematikave fillimisht me largimin e opozitës, më pas me daljen e opozitës jashtë parlamentit me diegjen e mandate, më tutje akoma me opozitën e re parlamentare e në vijim me atë që arrit për herë të parë, jo më me atë çfarë ka ndodhur pushtet opozit, po me tre të themi faktor kryesor që ishte opozita parlamentare, jashtë parlamentare dhe majoranca, u vonuan për të arritur që ne të kishim një kod zgjedhor të miratuar në kohë, që të jepte edhe kohën e duar institucioneve për të angazhuar në fushata të caktuara ku shpjegoi mënyra se si votohej. Mjafton të kuptojmë që në momentin që është votuar kodi zgjedhor ishte pothuajse në afatet ekstreme limit. Për limit për të arritur që ta kishim. Kështu që ka qenë një kohë e kufizuar nga njëra anë, në anën tjetër e thash pak më parë problematika që kanë të bëjnë me fokusin që kanë patur kandidatët caktuar, që ka qenë një fokus shumë më tepër tek individi se sa tek pjesa e listës Partisë Socialiste, që ka bërë atë që ndodh që të ketë një problematik më të madhe. Unë besoj që koha ishte pjesa që ka penalizuar shumë më tepër se çdo gjë tjetër, megjithatë mbetet për ta parë nga analiza zgjedhore që të kemi në të gjitha qarqet, ku edhe drejtuesit politik janë të ngarkuar për ta ndjekur për të kuptuar çfarë nuk ka funksionuar, duke marrë parasysh dhe faktorë të tjerë, si kundër janë edhe pjesa e pushtetit vendor, mënyra se si i qasen institucionet qendrore apo lokale qytetarëve dhe se si këto janë përkthyer më pas në mbështetje apo mungesë mbështetje për Partinë Socialiste. A është kjo në një farë forme edhe si justifikim, le të themi në thonjza, ndaj llogaritë që do duhet të jepni ju tek kryetari i partisë suaj, disa nuk i arritën objektivat që ishin vendosur. Rama ka nënkuptuar me deklarimet e tij se mund të ketë edhe largime të atyre njerëzve që nuk i arritën objektivat e përcaktuara. Atëherë pikërisht thash që ky është një proces që ka qenë në vijim. Së paku që në momentet që unë jam pjesë e Partisë Socialiste, në momentet që ne kemi ardhur, që në 2012-ën e deri më sot, ne kemi qenë gjithmonë të angazhuar në pjesën e analizave postzgjedhore. Duke qenë se kam patur një detyrë si sekretarja e koordinimit elektoral, e kam ndjekur dhe e kam udhëhequr këtë pjesën e analizave dhe mund ta them me bindje të plotë që nuk është një risi kjo që po ndodh sot, por kjo ka qenë një proces i cili ka qenë në përsëritje të vazhdueshme pas çdo zgjedhje, sepse Partia Socialiste ndryshe me forcat e tjera politike, mbas çdo fitore
është dashur të ulet, të reflektoj dhe për të parë se çfarë do duhet përmirësoj më mirë apo çfarë do duhet të ndryshoj në mënyrë të tillë që të shikojmë për sfidën e radhës. Ajo që ndodh sot është që duke patur një opozitë shpeshherë të munguar në parlament apo jashtë parlamentit me alternativa apo me debate konstruktive, do duhet që të bëjmë atë që mund të ta kishte bërë opozita, që të reflektojmë dhe të fillojmë për të bërë ndryshimet tona në mënyrë të tillë që ajo çfarë presin gjithë qytetarët që na kanë votuar të përmbushet me një shpejtësi. Megjithatë, brenda kësaj që ju cilësoni si normale, pas një palë zgjedhjeve ju mblidheni dhe diskutoni me njëri tjetrin për atë që u bë, që duhet ishte bërë, që nuk u bë mirë etj. Me radhë, dhe që në fund ka një kosto të caktuar, mund të ketë edhe largime. Është pjesë normale edhe kjo në gjykimin tuaj? Absolutisht po. Në fund të ditës qytetarët shqiptar presin që të shikojnë absolutisht, sepse në fund të ditës qytetarët shqiptar presin që të shikojnë të përmbushura të gjitha problematika apo të adresuar problematika e tyre që ka, dhe jo vetëm në pjesën e partisë, por edhe në pjesën e qeverisë, ajo që presin gjithmonë është që ose më sakt pritja duhet i vi fundi dhe proceset duhet jenë shumë të përshpejtuara. Në këto dy vite tashmë kemi patur problematika dhe sfida shumë të mëdha me cilat janë shpërballur çdo kush, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë globin, sekondër ka qenë fatkesia e parë që ishte tërmeti e dyta pandemia, kështu që edhe njëse proceset që kishin nisur janë ngadalësuar për shkak të këtyre dy problematikave dhe të dy sfidave, kështu që në këtë aspekt pritshmëria e qytetarëve është shumë e lartë. Kështu që nuk ka rëndësi a është Blerina sot apo nuk është Blerina në pozicionin që ka patur, shumë më tepër rëndësi ka se si ekipi i Partisë Socialiste performon në nivelet më të larta. E kuptoj, funksionon në ekip. Ndërkohë, opozita nga ana tjetër që gjithashtu funksionon në ekip, që gjithashtu mblidhet dhe diskuton për humbjen në këto zgjedhje, vazhdon të thotë se këto zgjedhje në fakt u vodhën. Zoti Basha në çdo dalje publike që bën, në çdo takim që zhvillon me demokratët, vazhdon të thotë se ajo ishte një masakër e vërtet elektorale. Dhe se kësaj çështje do të shkohet deri në fund, kujtoj që ka disa ankimime që janë depozituar prej tyre nga opozita pra në kasë dhe në kolegjë zgjedhor. Nga ana tjetër ju vazhdoni të shtrini dorën e bashkëpunimit opozitës, zotit Basha, në duat kuptoj si nëse ai thot po, si do ta keni ju bashkëpunimin me sigurisht? Si e keni menduar, në ç'nivel, në ç'mënyrë? Në rast të parë do duhet që të sqarojmë një element. Opozita nuk njeh zgjedhjet apo rezultatin zgjedhor, por njeh mandatet në parlament. Kështu që ka një lloj problemi në mënyrën se si i qasen apo në mënyrën se si do duhet të pranojnë rezultatin zgjedhor. Nëse nuk njeh zgjedhjet, nuk pranojnë as mandate. Nëse pranojnë mandat, do të thotë ke njohur rezultatin zgjedhor. Në fund të ditës, ajo çfarë ka rëndësi është mënyra se si menaxhohet brenda kutive, të themi të aty ku qytetarët kanë shprehur vullnetin e tyre, se si menaxhohet të gjithë procesi dhe në fund ditës ka qenë edhe përgjegjësia jona për të patur një proces sa më transparent dhe që përcjell eksaktësisht atë që ka qenë fryma e gjithë qytetarëve apo vendimi i tyre për të zgjedhur se kush do të jetë forca politike që do drejtojë vendin në mandatin e tretë apo në këtë mandat. Në anën tjetër, nëse për Partinë Socialiste në 2013-ën apo 2009-ën, më mirë të themi, pati një reflektim dhe pati një riorganizim për të arritur që të kishim mbështetje për të ardhur në pushtet, në anën tjetër me opozitën ka ndodhur një diçka që është pothuajse pa precedent. Pas çdo humbjeje vazhdojnë dhe të flasin për masakër elektorale, ndërkohë që kur shkojnë në kasë nuk ka asnjë provë. Besoj e keni përcjell në media që kërkesat që ka patur në kasë ishin kërkesa për gjetje provash, jo prova. Nëse kasi ka një detyrë funksionale që do duhet të marrë vendim mbi provat që sjellin palët apo subjektet politike, në rastin konkret opozita kërkonte provat nga kasi. Po, besoj jo, që u bën rinumërime të posaçme, i kasi ose cilin e kanë pasur në studio kishte bërë kërkesë. Eksaktësisht, por kërkesa nuk bëhet atëherë. Nëse thua që kemi prova që ka patur masakër elektorale, subjektet politike, sikundër ka ndodhur edhe me Partinë Socialiste para disa vitesh, kanë depozituar në KQZ apo në institucionet përkatëse, sikundër është kolegji zgjedhore tuti akoma, të gjitha provat që e vërtetojnë atë çfarë thuat. Ne të gjithë e pamë sepse patëm një numërim në kas live të gjitha votave apo të kutive të votimit në Berat apo edhe në Durrës për të parë që nuk pati asnjë ndryshim të rezultatit zgjedhor. Unë besoj që ne kemi parë dhe para se të vazhdonim në pjesën e asaj që është kulmimi të themi fushatës elektorale, që Partia Demokratike filloi të ngrinte alibin për humbjen e radhës, duke diskutuar e duke ngritur çështje të cilat nuk ishin substanciale në fund të ditës. Nëse kemi patur dhe këtu mendoj që do duhet përsëri të punohet për të ndryshuar edhe mentalitetin që duhet të kenë subjektet politike. Nëse kemi patur një element për të cilën dhe ka zgjatur pafundësisht Komisioni i Reformës Zgjedhore, ka qenë dhe adresimi të gjithë problematikave në mënyrë të tillë
që pasi të përfundonin zgjedhjet, palët të pranonin rezultatit, pavarësisht nëse humbës apo fitues. Gjë e cila unë përsëri me keqardhje them nuk ka ndodhur. Ne duhet të arrijmë që të kuptojmë që në momentet që verdikti është dhënë, të respektojmë atë dhe të vijojmë në detyrat përkatëse. Ju më bët një pyetje pak më parë se si vazhdojmë ne të shtrojmë dorën apo kërkesa për bashkëpunim me opozitën dhe në çfarë roli apo në çfarë mënyrë do të vazhdojmë. Janë disa çështje për të cilët ka një rëndësi kombëtare dhe besoj që të gjithë qytetarët shqiptar presin me padurim për të arritur të shikojnë të adresuar. Sekondër është qoftë pjesa e proceseve integruese dhe përshpejtimi i proceseve integruese, qoftë çështje të tjera që kanë një rëndësi të posaçme. Kështu që nuk ka rëndësi mënyra apo mekanizmi që do të gjehet, nga ana e Partisë Socialiste dhe kryeministit Rama do të ketë në vazhdimsi kërkesa për bashkëpunim me liderin e opozitës. Kemi plot vende të cilat kanë patur demokraci të brishta apo demokraci jo tërësisht funksionale që ka patur bashkëpunim ndërmjet pozitës dhe opozitës në mënyrë të tillë për të adresuar sa më shpejt çështjet e caktuara. Shpresoj që në këtë rast ta kemi këtë lloj bashkëpunimi. Para disa vitesh e patëm një moment të caktuar në 2017 që për hir të disa momenteve të rëndësishme të Shqipërisë pati një lloj bashkëpunimi, shpresoj tashmë ta kemi në mënyrë të tillë. Në nivel qendror, mund ta kemi në nivel qendror vendor këtë herë? Unë nuk e di nëse do ta kemi në çfarë niveli, e rëndësishme është që të jemi në tryezën e bashkëpunimit dhe në mënyrë të caktuar të arrijmë që në Shqipëri një herë mirë t'i themi stop atyre proceseve të cilat janë zgjatur e zvarritur ndër vite për shkak të një mungese të kulturës së bashkëpunimit ndërmjet pozitës dhe opozitës. Po, besoj që këtu për shkak të motë patjetër që po, për shkak të moshës që kemi, besoj të dyja mbajmë mend që ndër vite shikojmë gjithmonë që ka një lloj gjuhe shumë të ashpër të debateve ndërmjet opozitë opozitë dhe në anën tjetër nuk ka qoftë edhe kritika konstruktive apo qoftë edhe propozime alternativ në mënyrë të tillë që të gjende dakordësia për të arritur që ti themi po të gjitha atyre pritshmërive që qytetarët shqiptar ka. Ka disa momente që vlen për të theksuar, sekondë është reforma drejtësie apo të tjerë, por nuk kemi nevojë gjithmonë që të kemi ndërkombëtarët që të mjetësojmë, kur mund të gjejmë gjuhën fare mirë ndërmjet vetit për të arritur që ata që na kanë votuar, ti plotësojmë për çmërit e tyre. Si do të bashkëpunon, ose si e keni parashikuar ju bashkëpunimin me opozitën për çështjen e presidentit? Nuk besoj se mund të flasim sot se si do të jetë bashkëpunimi nesër me opozitën. Ne jemi të hapur, si Parti Socialiste kemi treguar gjithmonë që për hir të mbajtjes së, të themi, apo gjetjes së frymës bashkëpunuese dhe për të, e thash pak më parë, për të vijuar sa më shpejt që të plotësojmë disa nga objektivat kryesorë që kemi, të gjejmë të gjitha mekanizmat dhe jemi të hapur që çfarëdo që të propozojmë të ulemi në tryezë dhe ta gjejmë dakordsinë. Të hapur deri në çpik, deri tek propozimi nga opozita i emrit presidentit. Unë besoj që nuk kemi vendosur pika të cilat janë përjashtuese apo pika, e rëndësishme është që kërkojmë të kemi bashkëpunim. Dhe kjo besoj që është gjëja më e rëndësishme dhe ato që presin në fund. Kemi një situatë politizuar në Shqipëri që ndër vite e ka vijuar. Besoj që ajo që intereson shumë të epur qytetarëve nuk është për të parë dy llogoret, po besoj që të gjithë presin që të zbresin nga llogoret, të gjejnë frymën e bashkëpunimit në mënyrë të tillë që ajo që qytetarët shqiptar presin, qoftë në pjesën e përshpejtimit të investimeve strategjike, qoftë në pjesën e rimëkëmbjes ekonomike, po ashtu në të gjitha sektorët kyç të ekonomisë shqiptare, të kemi një bashkëpunim që të vijojë dhe mos kemi pengesa. E kuptoj. Zonja Gjulemeti, në fund unë do doja t'ju sillja në vëmendje një debat i cili ka lindur kohët e fundit për sa video TikToku që janë publikuar të një gjyqtareje, zonjën Kapedani. Besoj e keni parë dhe ju edhe ndjekur. A keni një koment për këtë ngjarje? Nuk është se kam një koment specifik për ngjarjen konkrete, unë besoj që të gjitha institucionet kanë disa kode etike që duhet të jenë të respektuara nga të gjitha ata që janë pjesë. Kështu që në rastin konkret kemi institucione të drejtësisë që kanë nisur hetimin për katë, si kundër është inspektorati i lartë i drejtësisë, dhe do duhet presim që të shprehen për të arritur që të kuptojmë se si qëndron rasti në fjalë, por në anën tjetër, nëse kemi që një nga reformat më të kërkuara në Shqipëri që ka qenë reforma në drejtësi, ka filluar implementimin e saj dhe funksionimin e saj, do duhet që gjithë aktorët jenë në lartësinë e duhur të implementimit të kësaj reforme. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio dhe juroj punë të mbarë. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Shkojmë në publicitet, kthehemi sërish pas pak, hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon. Faleminderit.